Në këtë rrugë, çdo ditë duhet të kalojnë personat me nevoja të veçanta që vizitojnë qendrën për rehabilitim të organizatës SOS-Vita. Dhe premtimin që detregullohet ajo, ku është shoqata jonë ma e madhe në komunitë Qajirit, mës të respektohet ashtë turbima. Një rrugë që nuk është asë një kilometre e gjatë, nuk për regullohet më shumë se një vjetë. Niko Opeqa ato atë ka qekona pra za mnogu kratko vreme. Koliko vreme se prajo licata? Pa ima 2 godini skoro. 2 godini ima, sigur. E qfar problemi është televizija në komunën e Qajirit për personat që e kalojnë jetën në karrocë është njoftuar disa herë nga mediat kryetari i komunës Visarganiu, por dy mandate dhe asgjë nuk po lëviz në drejtimin e duhur për ta. Bara vëmën dësë na pra trotuarite, da ima me prista pun institucijite, vo ambulanta nema lift, nema ništo. Kako tje vlezam me vo ambulanta vo Qajir? Treba da me nosa dvorac i gore da me kačat. Drugše ne može kako da ideš na pregled. Trotuarite se polni so koli. Паркирани колите, мораш да се симнеш на улица за да дојдеш на вака. Едноставно, ако немате придружба, вие не може да стигнете ни до Битола. Не можеме да стигнеме никаде. Значи сме загрозени, 100% загрозени, можам да кажам дека ние сме. Инвалидите. Нема патека за инвалиди. Секаде има во центар да отидеме, во било која општина, во Кисела Вода, во Карпуш да отидеме, значи има патека за инвалиди, посебно и за пешаци. А кај нас тоа го нема. Një person me nevoja të veçanta jeton me 11.000 denar ndihmë nga shteti, e karrocën mund të ndroj vetëm një herë në 5 vjet. Fal donatorve, SOS-Vita ka arritur që të siguroj kushtet të mira për mbi 65 antarët e saj. Gjithë shka e bajmë me njerës që kanë pasuri të zemrës, jo pasuri të gjepit. Por institucionet po amohojnë një të drejtë themelore, të drejtën e levizjes e lirë. Kryetari komunës e Qajirit Visarganiu premtoj se nesër do të prononcohet për këtë problematikë.